pjepri, si çdo produkt tjetër, ka sekretet e veta që në momenti i kultivimit, i mbjelljes dhe derisa e marrim si produkt për ta konsumuar në tryezat tona. Për gjitha këto sekrete dhe se çfarë duhet kemi parasysh në lidhje me pjeprin, ne do të mësojmë me agronomin zotin Hajdar Duro. Zoti Duro, mirë se dëgjojmë. Misardot. Sot jemi nga perimja tek fruti, ndalemi tek pjepri, dhe që sigurisht është një frut shumë i shishëm, konsumohet masivisht nga të gjithë ne, para pëlqehet, por cilat janë disa nga kriteret apo kushtet kryesore, kërkesat, po themi, të tokës, përpara se ta mbjellim si frut. Pjepri bën pjesë në familjen bostanore. Është një nga familjet më delikate dhe më përhapur në vendin tonë. E thash më delikate, sepse në krahasim me kulturat e tjera që janë të perimeve, që historikisht janë kultivuar në kopshe private, në oborre private, në familjen bostanore, që thash bën pjesë edhe shalqin, po pjepri, për vetë karakteristika dhe veçorit e ti, ose kërkesat që ka për kushte klimatike dhe toksore, nuk është kultivuar në masë të gjerë për para në kohë të më pashme. Si që përmenda, bëm pjesë thash në familjen bostanore dhe vetë pjepri, ose kjo familje, është i ndarë në disa grupe, ku bëm pjesë. Për pjepri e shilu, ose që njive me emrin Galia, pjepri i verë, që autokton historikisht është në bjellë, sidomos në zonë Shqipërisë së mesme, një varietet shumë i mirë, shumë i embël, me përmbajtje shumë të lartë të vlera ushqyese dhe njëkohësisht përmbajtje së karbohidratave, që quhet qarsi i vaqarit. Është mbjell historikisht e ka dhënë rezultate të mira. Pra si tradicionalisht. Si tradicionalisht. Nësa grupi i këtyre bostanëve ose pjeprëve jeshil ose tipi Galia janë varietete të rinj që janë kultivuar jo herët, por vitet e fundit. Janë të ardhura nga Europa. Ajo që konsumohet më gjërësisht nga të gjithë ne, cili lloj është, zoti Duro? Pjepri i verdhë. Pjepri i verdhë. Tjetër grup, vrejtës pjepri të verdhë dhe pjepri të jeshil, që thamë, grupi Galia, është edhe një tjetër që ne e quajmë veden, një thujet në gjuhë populore, ose dimraku. Është një lloj pjepri, në pamja jashme është me formë vezake, ka një lëkur të verdhë, por ka një kardesi që a i duron i këputur nga mëma dhe në ambjente pa kushte speciale, në ambjente dhe një shpije, si që besh historikisht, i mbanin pos divanve ose në një depo të vogël që kishin, kjo rënë gjatë gjithë dimrit, mund të konsumohet pa u dëmtuar. Nërsa, këta që përmendëm më lartë, grupi pjeprëve Galia dhe pjeprëve të verdhë, nuk konsumohet, nuk kanë një rezistencë kaq të madhe për një kohë shumë të gjatë. Ne konkretisht nuk rëndohemi shumë larg Tiranës, jemi në Pezë, janë kushtet e tokës, temperatura, faktorë të ndryshëm që ndihmojnë në mirëritjen e pjeprit në rastin konkret. Për familjen bostanore, që thashë është pjepri dhe shalqini, historikisht zona e Tiranës ka qenë më e përmendur. Cilat janë karakteristikat? Duke parë vlerat e larta ushqyese që i përmend me çik fillim, ka përmbajtje lart karbohidrateve, ka vitamina D, B12, B6, ka interes sepse nuk ka shumë kërkesat të mëdha për lakshi, për ujë. Në këto kushte mund të kultivohet edhe në zona që kanë sasit të pak të reshjes dhe munges ujt. Pa. Përsa i përket tokës, pjepri para pëlqen tokat e mesme, ose rano argjilore, që e në tjunë shkencore, që dhe me pH, nga bazik, nga acid dhe neutral. Ndryshim me ato kulturët të familje solanore që duan neutral deri në tokat kripura. Cilat janë disa nga këshillat që ju jepni dhe fermerve atyre pra që e kultivojnë dhe që merren me rritjen e pjeprit? Ka sekrete, janë disa kushte specifike, ku duhet të treguar kujdes, deri momenti që ne e marrim si produkt të finalizuar? Pjepri si bim është një bim që ka një masë të madhe vegetative dhe është një sekret që duhet ta dinë fermerët, ata që bëjnë kultivim të gjerë e dinë, po është mënyra e herjes. Ka një veçorit e veçantë, që në momentin mbjelljes, dhe në kulqon gjethën e tretë, a i lirë në gjethën e lirë. Pasi qon gjethën e tretë, këputet maja dhe a i dëlshojt disa degza. Një që meret me kultivimin e këtyre, duhet të di që këto t'i shtri në tre detrimit të ndryshme. Dhe në gjethën e nëndë,
këputet përsëri. Dhe në çdo 2 deri në 3 gjethe ai çon një kokrë. Por duke qenë se ai çon kokrat janë frutat, se thash kokrat, janë me masë të ndryshme të madhe, nuk duhet i lënë ose 2 deri në 3 fruta për një bim. Po. Krasuar me bimët e tjera që nuk u hiqet fruti. Këtë e ka edhe domethënë familja bosanore, edhe pjepri, edhe shalqini. Nësa përsa i përket ata që duhet të di fermeri, mënyrën ose kohën afatin e vjeljes. Sepse nga pamja jashme, jo të gjithë e njohin që është për bërë apo nuk është bërë. Kjo njifet të bishti, të pjesa që lidh frutin me bimën. Në atë pjesë, në qose e gjithë pjesa ka një ngjyrë të jeshilit në të verdhë, pjesa e biçit është më avancuar, është bërë pak më e verdhë. Është e njëjta mënyrë e mbjelljes, pra edhe në serë dhe në fushë të hapur janë të njëjtat fara, si procedohet në kushtet e vendit tonë është pak i përhapur në ambiente të mbyllura në serë. Më shumë pjepri kultivohet në fushë të hapur. Sepse për vet koston që ka në qoftë se do ta lëm në distancat e mbjelljes në fushë hapur, në ambientet e mbrojtura nuk ka interes ekonomik, sepse pjepri duhet të mbjellet në distanca 1 her 1.5, do të thotë nga fara në farë, na fara në farë na bimë ndim dhe 1 metër gjys rreshti në rreshti. Në kushtet e një ambienti të mbyllur, mbjellja në këto për masa nuk ka interes, se s'jep numrin e bimëve, duke mos dhënë numrin e bimëve nuk do kesh rendiment. Po. Por shkenca ka përparuar dhe ka nxjerrë këta pjeprat që ne u themi kasavirës. Ky nuk është një nga ata, ose është, por ky ka menduar ta mbajë në çuz zvarritës. Po, si në fushë të hapur. Si në fushë të hapur. Prandaj thash që në kushtet e ambienteve të mbrojtura kultivohet më pak. Por atje ku kultivohet ka rezultat shumë më të madh. Po gjatë kohës deri momentin e finalizimit pra të produktit, cili është kujdesi që duhet treguar për tokë nga ana e fermerit? Çfarë bëhet gjatë kësaj periudhe? Para njëherë duhet të bëhet përzgjedhja e tokës. Thash duhet të zgjidhen toka rano argjilore dhe të pasura me elementë ushqyes. Të cilat nëse nuk i ka toka duhet ta sigurojnë nëpërmjet pleut organik, është bazë. Pleu organik. Duhet, ashtu si që është arritur në shumë në zona, edhe disa në fermerë tanë, të heqin dorë ose të mos të përdorin shumë këto plerat kimike. Fakti është që kohët e fundit kanë filluar, tendenca është përdorimi i lëndëve organike. Pa. Sepse pjepri është një bim që konsumon shumë, duke patur që ka masë të madhe, gjethore, dhe fruta me peshë të madhe, do një sasit të madhe ushqimi që të formohet një frut pjepri që kalon në pjekje duhet të jetë jo më pak se 1 kg dhe jo më shumë se 2 kg e gjys. Pra, jep një rendiment shumë të lartë, shkon deri 600-800 kuintal për hektar. Dhe që sigurohet ky rendiment, duhet që të ketë ushqim të bollshëm. Një, e dyta është kujdes që duhet të ketë është krasitja. Pa. Pjepri lëshon në çdo 1 ose 2 gjethe lëshon një sqetullor i cili është frut. Po, në qoftë se ne do t'ja lëm të gjitha ato, ai nuk do arrijë që të bëjë asnjë frut të gatshëm për të konsumuar, sepse do ngelen të vegjël dhe nuk do të piqen. Prandaj e thash, kur është në ambientet fus lirin 3 deri 4 maksimumi, nësa kur janë kacavjerë, këtu në serë, jo më shumë se 2. Pra është vetëm kacavjerë, apo dhe ndoshta ujitja, si funksionon gjatë kohës? Edhe në serë, edhe në jashtë, sasi e ujit duhet jetë në qik e komanduar, e përcaktuar për asuje, sepse në qofë se ne do shtojmë, dhe nuk do jemi të kujdesur për sasin e ujit që do t'javim, ato dhe të kemi fenomenin e plasaritjes. Sepse rritet furgo, duke thithur shumë lakështi, do rritet turgori. Duke rritë turgori, do filloj të plasë fruti. Në momentin që përset, është i pa konsumush. Cilat janë disa nga problematikat me të cilat hasin më shumë fermerët, edhe si mund të zgjidhen? Sigurisht edhe me asistencën e profesionistëve në rastin konkret. Në vendin tonë, sidomos për këta pjeprat hibrid, problemi është sigurimi i farës cilësore, që ka ndodhur rëndomt, sidomos në 3-4 vitet e fundit, duke qenë se kanë filluar shumë importojnë fara nga jashtë, ndoshta edhe kontrolli është jo në nivelin e duhur. Problem ka patur fermerë që kanë ndështuar.
Pra, është e parikuperueshme në momentin që has me. Në momentin qofse për çdo lloj bimi edhe për pjeprim, nëse janë probleme të farës, është i destinuar të dështoj. Sepse ai të çon mas gjethore, vjen shumë i burr nga ana vizuale, por nuk arrin të frutifikojë. Edhe nëse do arrin të frutifikojë, nuk do jetë tipik i varietetit që zgjedhti. Mund mos ketë përmbajtje lart karbohidrateve, mos ketë përmbajtje sheqeri, mund mos ketë përmbajtje vitaminave, shumë fenomene të tilla të cilat janë të dëmshme për konsumatorin. Patjetër. Dhe në rastin konkret është edhe ndërhyrja sigurisht e agronomit e asistencës profesioniste që mund të bëjë këtë lloj filtrimi dhe që të shmangen të tilla problematika. Patjetër. Është bërë një organizim përmjet këtyre që janë krijuar këto 5 vjet të fundit AKU-ja, Agjencia e Kontrollit të Ushqimit, të cila është e përbujësinë e përushqimit janë për supermarkete. Por duhet më shumë bashkëpunimi tyre me fermerët, sepse ata e shikojnë vetëm nga ana shkencore, po më shumë duhet para atjet e fermerit. Në praktik, sigurisht. Në praktik, sepse ndodh rëndom që farat jo të sakta, jo të rregullta e dështojnë punën një vjeçare që bën fermeri. Zoti Duro, unë ju falenderoj shumë për gjithë informacionin që ndatë me ne dhe ju uroj punë të mbarë. Faleminderit, ju e jeni të mirë pritur. Faleminderit.